Atëherë të dashur miq, sonte në emisionin Kape Ëndrën do të keni mundësi të ndiqni një intervistë ekskluzive, nga që të ftuar kemi kryetarin zotri Agim Aliu, e që për mua është plotësisht nderë dhe kënaqësi ta kem pjesë emisionit tim. Faleminderit që pranuat ftesën time. Kënaqësi gjithmonë. Kënaqësi për mua, faleminderit juve për ftesën. Kryetar, unë dua të dal te një pikë shumë e veçantë. Do të flasim për qytetin Ferizaj. Njihet për bukurinë e tij, për gastronominë e shkëlqyer, mund të themi për sheshet plot jetë që ka, por që keni për të shtuar për gjithë bukuritë e Ferizajt, jo vetëm brenda sheshit, por edhe në rrethinat e tij. Po ashtu siç e neset në rrethimin për Ferizajin, bukuria e qytetit është në radhë parë nga ajo që është si pamje e qytetit, dhe që ne çdo ditë të punës tonë me përkushtimin, dashurinë dhe vullnetin më të madh për kujdesimi që të ketë edhe më shumë pamjet e tila, në mënyrë që qyteti të jetë në identitetin e ti, e identiteti i ti gjithmonë ka qenë zhvillimi dhe ndryshimi dhe transformimi i ti. Dhe ne jemi brenda kësaj ADN-je si qeverisi dhe po mundohemi që pikërisht në çdo ditë të punës si shtash të dëshmohemi të tillë, sepse Ferizaj ka pasur dhe ka dinamikën, pra zhvillimin. Dhe ne gjithsesi se do jemi të akomoduar në këtë agendë dhe në fakt, jemi munduar të jemi më të ndryshëm ose nga qytetet e tjera, dhe sot jam shumë i lumtur që Ferizaj është shumë i ndryshëm nga qytetet e tjera, dhe shumë nga qytetet e tjera e kanë lakmi pikërisht Ferizajin, dhe jam po kaq i lumtur që nga shumë intervistat, nga shumë ato që kanë shpërfaqur shtetarët në mundësitë e tyre, jo vetëm Ferizajt, por edhe jashtë Ferizajt, tashmë Ferizaj është një destinacion. Edhe ku i kanë pyetur qytetarët e ndryshëm jashtë komunës së Ferizajt, ku e keni kaluar pjesën e pushimit, shumë janë deklaruar që pas Prishtinës dhe Prizrenit, sepse Prizreni është një lloj kryeqendre historike dhe politike e shqiptarëve, e kanë kaluar në Ferizaj. Dhe për këtë jam shumë i lumtur që kjo ka ndodhur, po si thash ne do të vazhdojmë që edhe më shumë të bëjmë që kjo të ndryshojë, edhe që të jenë pjesë identitare të qytetit të Ferizajt. Krahas asaj që është një lloj historie, një lloj pamje që ne nuk duam ta ndryshojmë, por ne ta ruajmë atë, por përmes projekteve tona të krijojmë pamje të reja dhe jam i lumtur që në projekcionin tonë dhe në vizionin tonë ne vazhdimisht kemi bërë këtë dhe do ta bëjmë edhe më shumë, por ta plotësuar në mënyrë të veçantë atë që është pjesë e misionit tuaj. Realizimi ëndrrave, sepse në fakt ka qenë në lloj ëndrre e imja, se si ta transformoj qytetin, ku se cilë qytetar i ti, i saj, do të ndihet krenar. Jam i lumtur që sot Ferizajësit dhe specifikisht gjenerata e re ndihet krenare me qytetin e ti, dhe ku takohet me një bashkëtetar, i hap krahat pak, sepse ka arsye t'i hap krahat, sepse Ferizaj është më i bukur se çdo herë dhe do të bëhet edhe më i bukur se ç'është. Më besoni kudo që shkojmë, kur pyesin nga jeni, themi me plot krenari, edhe mund themi me fjalët më të mirë të mundshme që jemi nga Ferizaj, sepse mendoj që qyteti Ferizaj patjetër që e ka këtë peshën e vet. Ferizajn e shohim pambeturina, do më thënë të pastër në kulminacion, e shohim mund themi të zbukuruar në ato teknikat e bukra, që keni për të shtuar për gjithë këtë pastërtin që mund themi e parashtron gjithë qytetin. Mua më vjen mirë që dal nga dalë po flasim për diçka të kaluar, sepse jo gjithçka ka qenë perfekte dhe jo gjithçka sot është perfekte në punën tonë dhe në angazhimet tona, specifikisht edhe me çështjen e mbeturinave. Kemi pasë vështirësitë dhe kemi pasë sfidat me cilat ne jemi ballafaquar viteve të kaluara, por tashmë jemi në situatë që ju sa po e përshkruat ku kemi një gjendje shumë më të mirë, por ende është jo ajo që ne e duam. Sigurisht se ne duhet kemi një bashkëdyzim, duhet kemi një simbioz të punës në mes vete. Qoftë përgjësive tona publike që i kemi si kryetarë komune dhe si qeverisje komunale, por edhe të kompanisë në këtë rast të menaxhimit të mbeturinave pastërtia, palë në anash atë që është përgjësi qytetare, sepse kur jeni qytetar, i ke të drejtat e tua, po i ke në një koshëm edhe detyrimet tuaja. Dhe unë po besoj se duhet ta kuptojmë edhe detyrimin, sepse shpesh ndalemi vetëm te pjesa e të drejtave të qytetarëve, po jo edhe te detyrimet që kanë qytetarët. Ju e dini që ne kemi bërë një fushatë
sensibilizimi me qytetarët tanë në mënyrë që Feriza, siç përshkruam gjatë gjithë kësaj kohe, të jetë i bukur, po të shtohet bukuria e tij. Edhe unë po besoj se bukuria gjithmonë të shtohet me ambient të postit. Kodrat kësaj, përveç kësaj fushate, ne kemi postur edhe projekte të caktuara dhe të vazhdojmë me projekte, sepse gjatë tyre dy viteve, po dy vite tjera të mandatit tim do jenë përkushtim për të gjelbërtën, edhe do të vazhdojmë të kemi projekte që e bëjnë këtë. Edhe kemi ndarë në dy grupe. E kemi ndarë grupimin e parë që kemi quajtur Pocket Park, që janë parqet e vogla, edhe parqet masive që kemi nisur tashmë në kodrën e Sherretëve, ku do të zhvillohet projekti i një parku jashtëzakonisht të bukur, krejtësisht ashtu siç e kam paraqitur në platformën time, dhe shumë shpejt do të filloj po ashtu edhe te parku Liria, ndërsa ai që është duke pritur për të bërë është edhe pikërisht edhe te kompania. Kompania pas e tia do të zhvendoset, ka ndodhur në disa telashe se përket lidhjes kontratës aty, për zhvillimin e këtij projekti është në OSHP, po me të zgjidhur kjo, edhe aty do të bëhet një park dhe praktikisht Feriza do të ketë edhe hapësira shumë më të gjelbërta, sepse ne kemi pasur edhe ndjesin edhe dëgjimin. Çka do të thoja me ndjesin edhe dëgjimin? Ne nuk e kemi mbyllur veshin, gjithmonë e mbajmë një vesh të hapur, atë që na e thot qytetari, në mënyrë që ne pastaj ta bëjmë atë që kërkon qytetari dhe padyshim që njëra prej kritikave që e kanë thënë me të drejtë qytetarët e Ferizit ka qenë mungesa e hapësirave të caktuara të gjelbërta, dhe pikërisht duke dëgjuar për qytetarin, ne jemi kujdesur që në vizionin tonë, platformën tonë të kemi sa më shumë hapësira të gjelbërta dhe jam i lumtur që i kemi nisur pikërisht ato projekte për cilat edhe kemi marrë besimin e qytetarëve dhe do e shtojmë siç tham më parë bukurinë e qytetit. Por ajo që në këtë mundësi do të kisha dashur të them është thirrja për qytetarët që të bashkohen me ne, që të krijojmë ambientin sa më të pastërta, po edhe të mirëmbajmë ato, sepse ne nuk mundemi të gjindemi ku gjindet secili qytetar, edhe duke kryer këtë pjesën e detyrimit të secili qytetar, unë po besoj se kontribuan në hapësira të gjelbërta dhe pastaj edhe fotografitë do dalin më të bukura. Unë desha të ndalësha në një pikë shumë të rëndësishme. Ju njiheni për atë bashkëveprimin tuaj në përmjet qytetarëve. Ju dëgjoni shumë brengat e qytetarëve, shqetësimet e tyre, që keni për të shtuar për gjithë këtë bashkëpunimin me qytetarët, edhe sa është indikueshëm, mund të themi, në realizimin e gjithë projekteve. Unë sa po dhash një shembull që ne jemi me kulturë të dëgjimit dhe këtë kulturë të dëgjimit do e kemi vazhdueshëm, sepse gjithmonë po neve ka rëndësi edhe një zë i vetëm. Dhe ne dëshirojmë të arrijmë edhe të zëri i vetëm, që duke se nuk po e dëgjon askush. Por ne jemi ata që dëgjojmë edhe zërin e vetëm, edhe nëse është ai zëri kritik, jo vetëm zëri që do e ndryshoj qeverisjen tonë, jo vetëm zëri që do e shtoj kualitetin e qeverisjes tonë, por mbi të gjitha ne shohemi me shumë dashamirësi dhe me shumë dashuri dhe atë zërin më kritik, sepse në fakt unë atë dua ta shoh dhe atë dua ta dëgjoj, sepse ai është zëri më i mirë. Sepse ai në fakt do të qeverisjen tonë më të mirë. Jo si çdo herë në shoqërinë tonë, jo vetëm në Ferizë, por në shoqërinë tonë përgjithësi, kur atë provohet të mbytet ai zë. Unë jam i nimensi e kësaj si shtetë. Unë dua ta dëgjoj pikërisht atë zë, sepse kam parë nga e kalura ime, edhe që lidhet edhe me këtë kohë të kalimit në qeverisje gjatë tyre 6 viteve që mua më kanë ndihmuar shumë ai zë dhe shumë projekte që unë kam zhvilluar dhe janë ndryshuar, janë transformuar, kanë arë nga ai zë që o dukë se nuk po dëgjohet, por ne kemi dëgjuar dhe sot projektet e janë ato që po zhvillohet. Unë dua dëgjoj me shumë edhe tritë që komunikojmë vazhdueshëm dhe kënaqem kur i shoh, kënaqem se të mos ku i shoh në mëngjeset e ardhis, në punë, atë gjallërinë që japin duke shkuar në shkollë, shumë me ta përshëndetem, dëgjohem, i dëgjoj kërkesat e tyre, edhe sigurisht se do doja edhe më shumë të ketë kërkesa të tyre, sado që ne i kemi inkorporuar në kuadrat e projekteve tona, po si thash, gjithmonë ka një zë që duhet të dëgjohet, dhe unë duhet të deportoj të zë. Në këtë zyrë ku jemi tani, edhe po zhvillojmë këtë bashkëbisedim, janë pritur shumë të rinj, edhe ju njiheni, do më thëtë, për përkrahje ndaj të rinjëve, i dëgjoni ata, kemi shumë raste që janë dëgjuar, por edhe i keni mik pritur, duke i uruar dhe përgëzuar normalisht për sukseset e tyre. Që keni për të shtuar për gjithë këta talenta të rinj që ka qyteti Ferizaj? Ferizaj me vjen mirë që ka shpërthyer shumë, dhe tashme nuk kam vetur në
kufit e 345 km katror të Ferizajt e atë në 11.000 km katror të Republikës Kosovës. Dhe pikrisht shumë gata i kam takuar dhe i kam shtetur. Madje shumë gata janë edhe për te oqeanit, nuk kanë mjaftuar as kufit e Evropës dhe sigurisht jam i lumtur për këtë që ata tashmë janë pjesë e globalizmit dhe pjesë e arritjeve të mëdha shkencore dhe e realizimit dhe të ambicive të tyre personale. Mirë po duke realizu ata këtë ambicie, në fakt kanë edhe përfaqësimin, sepse kjo ban pjesë pasaj në diplomacinë publike, ku shpesh politika nuk ka mundur të deportojë dhe pikërisht përmes këtyre të rejave dhe të rive tonë, ne po deportojmë në universitete dhe në ambiente ku nuk kemi mundur ne të deportojmë. Pra, kjo është rëndësia e mbështetjes dhe kjo është rëndësia e takimit me këta të rinë dhe të rejave. Unë po ka që lungë të jam që gjatë gjithë këtyre viteve të fundit, jemi qeverisja numër 1 në Republikën e Kosovës. Dhe madje është vështirë që të na afrohet dikush në këtë pikë të mbështetjes së të rinëve, sepse siç e dini, ne afër 1 milion euro kemi mbështetur të rinjtë në mbështetjen e bursave. Po kjo është vetëm shifra zyrtare që ka të bëjë vetëm me studentët që kanë aplikuar. Pa përfshirë këtë pjesën që sa po fola, këtë pjesën që e bëjmë me mbështetje sporadike të kërkesave që i bëjmë të rritë për të shkuar në studime jashtë vendit. Nuk e kam futur këtu në këtë llogari as mbështetjen e aktiviteteve të sporteve, po vetëm të studimeve dhe kjo shifër është prej 1 milion. Madje komuna siç është Prishtina, kryeshteti i Republikës së Kosovës, nuk e ka as 1/4 e kësaj mbështetje. Dhe kjo fletë mësë mirë për atë që çfarë dëshirojmë ne të ndërtojmë dhe kënd ne jemi ka mështesim. Ne jemi ka mështesim të ardhmen. Dhe ardhmi është pikërisht të treja dhe të rritë e Ferizajt që kanë një potencial, kanë një vizion, po dhe një energji e po kushtetin të jashtëzakonshëm për vendin e tyre, pavarësisht se kjo ku në kolorët dhe në atë që e shohim është sikur çdo kush dëshiron të ikë nga Kosova. Nuk është krejta kështu dhe pikërisht këto treja dhe trinë janë duke parë perspektiven, prandaj edhe janë duke u shkolluar, por nuk mund tash mangësh dot globalizmin, sepse është kohë dhe mundësi ku njerëzit tashmë botën e shohin të zvogluar. Dhe bota në fakt edhe është një lloj e zvoglimi, kuptimin e asaj, sepse është mundësi për këtë. Edhe duke qenë mundësi për këtë, ne po e bëjmë një hap të vogël për të mbështetur ata që të realizojnë këtë mundësi. Madje mund të shtojmë me plot kuptimin e fjalës që është përgëzuese gjithë kjo mbështetja juaj ndaj të rinjve. Kemi parë në platformën tuaj, mund themi detajet e fundit për qendrën rinore që është në ndërtim. Që keni për të shtuar për atë qendër që po ndërtohet? Mua më vjen mirë që po përfundon ajo qendër, sepse ka pasur një lloj odiseade ajo qendër dhe edhe kjo është në kuadër të mundësive shtesë. Pra do të jetë një mundësi shtesë për organizatat jo qeveritare rinore, por vetë rinin që ata do ishë përfaqin ambicit e tyre, aktivitetin e tyre, edhe ne do jemi mbështetës pikërisht edhe për mes një infrastrukturë, se tash po flasim për diçka që ka të bëjmë infrastrukturën, dhe diçka që ka munguar, dhe diçka që tam ka pasur një odisejat. Dhe lumëtëria këtë kësaj është përfundimi. Edhe unë po besoj që me përfundimin e këti objekti do të hapat edhe një kapti në re për zhvillimin e aktiviteteve të këtyre organizatave qeveritare, po të vetë rinisë në përgjithësi. Dhe pikërisht edhe aty, në Gjitas, e kanë edhe qendrën e inovacionit që brenda pak ditësh edhe ajo do të përfundojë, sepse edhe ajo ka pasur një lloj odiseade, që më shumë ka qenë problemi i krijimit të një lloj legjislacioni dhe jo i një vullneti, dëshirë dhe ajo që fa ne kemi dashur. Po e thjesht ndonjëherë e shohim që legjislacioni në Republikën e Kosovës është një lloj pamundësie, po tashmë kemi gjetur mekanizmin ligjor dhe shumë shpejt, brenda pak ditësh, edhe qendra e inovacionit do të lëshohet në shfrytëzim pikërisht për të rinjtë tonë dhe për startupat, sepse e tha më herët, rinia ka një energji të jashtëzakonshme. Prandaj ne duhet vetëm të kriju infrastrukturën dhe mundësinë që ajo të shpërfaqë këtë atë vizion dhe këtë atë energji që ka brenda saj. Unë kam informacion që ju jeni admirues i sportit, por në të njëjtën kohë, së fundmi janë ndërtuar shumë fusha, shumë sala sportive në përfshata të ndryshëm në rrethinën e Ferizajt, sa admiruese ka qenë kjo për të rinjët, gjithashtu edhe për bashkëqytetarët, ky ndërtimi i fushave.
fushat sportive vërtet kanë qenë pjesë e mbështetjes shumë klartë buxhetore që e kemi bërë. Dhe do të vazhdojmë ta bëjmë. Në fakt ka qenë një lloj transformimi i ndërtimit të fushave sportive. Do të vazhdojë ky transformim sepse ka qenë dhe fatkeqësisht ende mbetet një lloj paradoksi në Republikën e Kosovës mos angazhimi i të rive në kuptimin profesional. Se folëm për angazhimin e të rive dhe është i pakontestueshëm, po në angazhimin profesional marrja me sport. Dhe prandaj ka një arsye për këtë. Dhe arsyeja është mungesa e infrastrukturës. Prandaj ne kemi dashur që përmes ndërtimit të kapaciteteve sportive ta ndryshojmë këtë pjesëmarrje sepse është më ulta në Evropë, ndërsa ne për çdo ditë po e shohim rezultatet e të rive tonë në garat dhe kompeticionet e ndryshme evropiane dhe botërore ku janë shumë të rata, pavarësisht që jemi në një vend i vogël dhe një popullsi e vogël. Prandaj infrastruktura ka qenë problemi kryesor dhe ne pikërisht po e bëjmë këtë. Kemi ndërtuar shumë fusha dhe terrene sportive në fshatra dhe po ashtu shumë kemi ndërtuar dhe po ndërtojmë edhe në qytete. Dëshirojmë që edhe më shumë profesionalizohet puna e klubeve të ndryshme sportive, po mbi gjitha të nxitet edhe ambicia e të rive me u marrë me sport sepse sporti përveç afirmimit të shtetit është mbi gjitha i dobishëm edhe në aspektin shëndetësor sepse ju e dini që edhe nga statistikat mjekësuar kemi pasur shumë nxënës dhe nxënëse ku kanë pasur edhe probleme të ndryshme shëndetësore për shkak të mos aktivitetit fizik. Ne jemi duke parë mundësinë, këtu kemi nga pak telashe me legjislacionin, sepse tashmë herë që te qendra inovacionit kemi pasur telashe të gjetjes së një mekanizmi ligjor për të udhënë në shfrytëzim ajo hapësirë për të shfrytëzuar për tretë, e një të gjë për në ndodhët se i përket sportit shkollor. Unë kam premtuar hapjen e një shkollet të mesme të kulturës fizike, po që dy vite jemi duke i hulumtuar pikërisht këto mundësi se si ti hapim, po shkakun se ka pengesat nga Ministria e Arsimit dhe dëshirojmë që ta përtekojmë këtë domethënë infrastrukturën, sportin shkollor, shkollën e mesme të kulturës fizike, në mënyrë që sa më shumë të reja dhe të rinë të jenë pjesë e këtij angazhimi. Po ne nuk do të ndalemi, do të ndërtojmë kapacitete edhe më të larta. Kemi ngecur pak me stadiumet, por në buxhetin që do të aprovohet besojmë në seancën e 29 shtatorit, ju do të shihni se ne kemi futur edhe 4 stadiume të reja, respektivisht 4 hapësira të reja për ndërtimin e stadiumeve edhe në fshatra, po edhe në qytet, sepse jemi duke parë që tashmë edhe futbolli është duke u zhvilluar zakonisht shumë, tashmë kemi edhe rivalitet edhe më teksuar që është shumë pozitiv në komunën e Frizit dhe unë po besoj që edhe kjo do të jetë një nxitje më e madhe edhe për vetë të rit, i kemi dy klube të femrave po ashtu dhe kjo edhe ka shtuar nevojën që të ndërtojmë më shumë hapësira për futbollin, po edhe sportet tjera siç e përmenda. Do të kemi një bashkëpunim të mirë edhe me Federatën e Futbollit, do të kemi një takim edhe me kryetarin e Federatës, edhe me Ministrin e Rinisë, Kulturës dhe Sporteve, që të kemi një harmoni se përket këtyre investimeve që disa prej këtyre ambicieve tona për zgjerimin e këtyre kapaciteteve ti marrin përsi për edhe këto dy institucione shumë të rëndësishme për zhvillimin e futbollit dhe sportit në përgjithësi, që sado kudo të ne kursejn kuletën në mënyrë që ne të kemi pastaj qasje, respektivisht mbështetje në hapësirat e tjera ku duke dëgjuar zërin e vetmuar ne të investojmë. Patjetër që ja vlen të cekët që të rinjëve po u krijohen mundësit, mjaftojnë që ata të punojnë fort edhe t'i kapin ëndrat e tyre, mundësit janë, patjetër, shohim që nuk ndalon këtu, kemi edhe shumë projekte të tjera për të bërë. Gjithashtu, desha të delja në një pikë, mund të them mjaft bukur, sepse në qytetin Ferizaj, nga do që shikon në të katërta anët, je rrethuar me plot ngjyra. A e shihni qytetin Ferizaj shumë ngjyrësh dhe plot ngjyrësh në syrin tuaj? Absolutisht se po, dhe në këtë mundësi, ju sigurisht se po më jep një mundësi në pra që të falenderoj dikë. Dhe në këtë rast duhet falenderoj Moral Festin që është ADN-ja. Dhe se tham, Periza është me ADN të veçantë në Republikën e Kosovës dhe unë jam shumë i lumtur që pikërisht jam kryetar i Periza dhe është nderi më i madh jetës time dhe falënderimi një koshëm po gjithë qytetarët që më kanë besuar që unë të jem kryetari i tyre. Sigurisht se është vetë hijeshia, vetë bukuria që i kanë dhënë me këtë shumë gjurësi pikërisht Moral Festi dhe unë po shoh që tashmë kjo po përhapat edhe në qytete të tjera, por originaliteti i Moral Festit mbetet aty ku ka lindur. Dhe ka lindur pikërisht në Ferizaj, por është gjithmonë në mirë, të shpërndahet.
si ku që është kërkesa në Facebook vazhdimisht bërë like, bërë share. Edhe këto është mirë që po bëhet share, po shpërndahet dhe më thonë Moral Festi dhe tashme kemi edhe në Prishtinë, po kemi edhe në shtetet tjera, sepse ka nevojë që shtetet e Republikës Kosovës të jenë të bukura, por më vjen mirë një koshëm që është shembulli Ferizaj ataj që po i bën të bukura shtetet tjera. Pa tjetër që mund themi originali mbetet originale dhe piknisja është në qytetin Ferizaj në këtë shumë gjyrësh, mund themi ambient. Unë desha të dilja në atë pjesën ku a shihni Ferizaj si mund themi piknisja e sukseseve të mëdha, shumica e kemi edhe një thënie që thotë është vend i vogël, por me shumë mundësi të mëdha. Ferizaj është zhvilluar, patjetër. Është zhvilluar dhe zhvillimi i Ferizajt ka bërë mundësinë që zhvillohet edhe vetë Republika e Kosovës. Dhe si e ka bërë këtë? Domthon Ferizaj ka treguar atë të veçantat, por ka shumë të veçantat e tija. Sepse vetë Ferizaj është krijuar nga heterogeniteti dhe nga hapja. Edhe sot është një qytet shumë i hapur ku vijnë shumë nga trevat e tjera, nga shtetet e tjera, po të jetuar tashmë në Ferizaj. Aja që tham në fillim të intervistës se Ferizaj tashmë është destinacion. Po nuk është destinacion vetëm për të ardhur, për të kaluar një ditë weekendi, por edhe për të jetuar. Dhe kjo është e mira e Ferizajt, sepse tashmë kemi nga gjitha qytetet që e rrethojnë Ferizajn që vijnë po të jetuan Ferizaj, por edhe nga shtetet e tjera, në këtë rast nga vetë Republika e Maqedonisë së Veriut, sepse kjo është tregusi më i mirë çfarë përfaqëson Ferizaj. Por Ferizaj, siç tham, ka dhënë edhe për të tjerët kuptimin se është kontributdhënësi më i madh në Republikën e Kosovës sa i përket taksave. Mes 18 dhe 20% e buxhetit të Republikës Kosovës është nga taksa paguesit të Ferizajt. Ndërsa për kokë banorje, domethënë Ferizaj është numër 1. Pra e kalon edhe vetë Prishtinën dhe vetë qytetarët e Prishtinës dhe kjo tregon që Ferizaj është duke kontribuar që përmes këtij buxheti zhvillohen edhe shtetet e tjera, sepse dihet që buxheti ku shpëndohet e ka edhe parimin e solidaritetit dhe kjo ndikon që zhvillohet edhe qytetet e tjera. Unë ka kohë që e kam thënë që mund të fitoj Kosova dhe mund të ecë Kosova përmes shembullit të Ferizajt, sepse Ferizaj, sikur që ka si vjetë, jubileun e veçantë të 150 vjetorin, në këtë 150 vjetor ka edhe gjithë historinë e Kosovës dhe gjithë historinë e Shqiptarisë, prandaj ka shumë çka të merr nga Kosova, nga shembulli i Ferizajt, për të dëshmuar se dëshiron një dinamik të lartë, për të dëshmuar se dëshiron një ecje dhe një zhvillim, edhe unë po besoj se ka modelin e gatuar. Pyetjen time dua ta lidh shumë me titullin e emisionit Kapë ëndrën. Kryetar, a keni ndonjë teknikë të veçantë për kapjen e ëndrave? Si ti kapim ato? Unë thashë jam munduar që përmes ëndrës time të realizoj ëndrat edhe të tjerëve. Por sigurisht se duat dëgjoj edhe shumë ëndra të tjerëve që të bëhemi bashkë dhe të bëjmë një ëndër të madhe. Diçka nga e jemi në ecje sipër për të realizuar, sepse unë gjithmonë kam dashur një qytet që tash do i hapim krahët, sepse Ferizaj nuk ka qenë ky që është sot, por kundrazi ka qenë mini tërgim provincial dhe jo mini tërgim urban dhe jo të një qendër të rëndësishme. Edhe sot është pra edhe qendër e rëndësishme, edhe qendër urban, edhe qendër zhvillimore dhe është pjesë e asaj ëndre që unë e thashë kam pasur për Ferizajin. Edhe kjo ëndër buron qysh nga pjesa e studimeve të mia, ku kam qenë student, ku kam qenë një mosh shumë të re dhe ku i kemi pasur debatet me bashkëpunëtorët tanë të qendrave të tjera, qyteteve të tjera të Republikës Kosovës dhe ne pak jemi stepur ose kemi ndejt të drojtë në kuptimin e një përfaqësimi qytetit sepse nuk e kemi pasur aso kohë në qytet me cilin nuk e kemi pasur atëherë këtë që kemi sot dhe për këtë jam i lumtur, por kjo ëndër nuk do të ishte mundur të realizuar pa mbështetje dhe unë jam falendërues për këtë ata që kanë qenë mbështetës të realizimit të kësaj, por sigurisht se kemi edhe shumë për të bërë atë ëndër në madhe siç thash. Realitet dhe Ferizaj është në rrugën e duhur për të realizu ëndrat e shumë të rive dhe të rjave, po mbi gjitha të qytetarëve tonë. Kryetar, dua të falenderoj, mund themi pikë së pari për mundësinë që më dhatë, por pa tjetër edhe ne do jemi pas
projekteve të reja, mund të themi zhvillimeve të reja në qytetin Perizaj. Unë gati dua një mesazh për të gjithë bashkëqytetarët dhe të rinjët që na ndjekin. Unë edhe njëherë ju falenderoj shumë Rudina për këtë mundësi dhe vjen mirë që pata rastin dhe mundësinë që të intervistohem nga një re Perizaj që po ashtu sigurisht se ka shumë nga ëndrat e saj për të realizuar dhe unë po besoj që me këtë që biseduam do jesh pjesë e realizimit të ëndrave tuaja dhe shpërfaqja dhe ëndrave të tjera. Mesazhi është që ne të besojmë. Ajo që është më e rëndësishme është që të besojmë në njëri tjetrin. Ajo që është më e rëndësishme është të mbështesim njëri tjetrin. Ajo që është më e rëndësishme të kemi dashuri mes nesh. Kur bashkohemi këto, nuk ka asgjë që na ndal. Perizaj e tham kuptimin fizik është bërë me shumë ngjyra. Dhe nuk është që është bërë vetëm kuptimin fizik me shumë ngjyra përmes një festivali. Po në fakt edhe ajo e përfaqëson heterogjenitetin që tham sepse Perizaj ka pasur shumë ngjyra. Por ajo që është një ngjyrë që duhet ta ndjekin të gjithë është ngjyra e qytetarisë. Pra ne do të na bashkojë qytetaria, interesi publik dhe jam i lumtur që jam në Perizajn e interesit publik dhe të ngjyrës së qytetarisë e ne pikërisht si qeverisje jemi udhëhequr nga kjo ngjyrë. Por mbi gjitha duhet ta kemi atë që thamë më herët, pra besimin tek njëri tjetri, dorën në zhatur, bashkimin, unitetin, por mbi gjitha vizionin për të ecur para. Dhe unë uroj që të rijat po qytetarët tonë të vazhdojnë të besojnë edhe unë i falenderoj që besojnë. Ishte kënaqësi për ne, falënderi shumë, e vlerësoj jashtëzakonisht shumë. Besoj që unë datë kënaqur me gjithë bashkëbisedimin tonë, për më shumë, na ndiqni, sepse gjërat të mira po vinë. Bashmiru pafshim nga unë, Rudina.